Unë s'pat posi... as njerë të reqje, por të reqje pat propozuësi. E, po <laughs> I cili me që të luaj një kartë fort politike, se isha numëri dy, apë. Qa? Sure. Dhe duke luajtur në avans me një kartë fort politike, kërkoj që të realizoj një një moment marveshe me, me opozitën. Pra Berisha, kë? Po, normalë. Berisha, Berisha Njama. pati këtë momentit me ju. Ju mërzitë të një moment më e fatja. Jo. Berisha mëftoj në mënyrë konfidenciale në janar, duke më thonë që ne nuk i kemi votat për 84, Ti ke mbajtu një mardhonje shumë korekte, normale edhe me opozita, dhe kjo është e vërtetat. Mm -hmm. Dhe nëse ka një mundësi të vetme nga pjesa politike, jeti por nuk duhet të ekspozosh. Duhet të eksplorojmë të shofim gjitha musit, dhe ishte pa i që e, e prishi këtë pak, sepse e hodhi në një moment mm -hmm. në grupin parlamentar, në Befasi, dhe pas i erdi gjithë a i ragim i qëdishëm, paradoksal, i parti valate, duke thonë që Berisha, nuk duhet të flasë në emër të në emër të mazhorancës, koalicionit. Zodit Topi është i partijës demokratike, dhe këtu pa që këtu filloj të ndyshoj skema. Pasa ju e dini e mbani më të fare mirë, me një betejë të thoja, brënda vetës, për të arritur përfajcimin. Dhe këtu nuk ishe qështja e elementeve të karrierizmit, jo këtu ishe që është e dinthedi, personaliteti, sepse se kisha menduar kur që unë do të shkoja ati. Jo, ja. jo. Ja. Pra unë ju përgjigja saj sfide, ati propozimi dhe i shkova ati në fundë. Zotim në dimojit i shkoj në fundë.